Unë e grekon dhe të shniki për veti. Shia daj. Unë e grekon krishniki do më në minu. Te? Edhe te grekon krishniki? Edhe te grekon krishniki, na? E te filoret? Una? Grekon, greko i pari, ashtë që dalë në minu me se që të dilën. Ale, dy vuta ka u, kam janon veç këti. Po dhe? Son kam drejt, dy vuta me janon veç këti. Po dhe? Po në zdu me nërru përsunin që? Unë e grekut, kja grekut, kja grekut, katër grekut do me thonë do me dojmë nëminim, edhe grekut dhe krishniku. Një, dë, ta man kukur. Kod për dhe? Tu dhe. Tik, tak, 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 tik, tak. Tik, tak, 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 tik. Bye bye. Tak, B. B. Fimi që është nuk e në shumë këtërët, pa rrëtë, të në tredë, na i sanë që shtë. E, që shtë qika. Shëfëti, po në qëfëti. Nga shtatë zemrat. Shqiptar, shqiptar, me shtatë zemra i kandin ban, me la o i kandërmis, kajra i fili vogel, moj kajra i fili vogel, kajra i fili vogel, moj kajra i fili vogel, jesi mode hane, moj jesi mode hane. Kajra i fili vogel, moj kajra i fili vogel. Nas? Nas në njëzëm? Së përdi, apë dhe një mongë ju diçka? Kurisha e vogel. Së përdi mongë? Së ka të nësajtë. Ta një që shë magi, magi. Ja, e du të fëtot. Magi këndoj pak në kurisha e vogel? E du të fëtot, vale. Së di. Kurisha e vogel, vogel. Së di. Kurisha e vogel. Po fëto, shumë për lidhjem. Je i thini nuk dhe shofim, apo? Ja nuk di. Shkoj flerën në atë këtë. Po po. Nuk po shë eshtë. Po po. Qashtë është. Se këqyru. Regjia Greko foli me krinë, ja këthej përgjigjet, apo? Qashtë, bravo. Ta o zemë. Pas për qënë po gjatë për nësë. Ai, scuzi, cobra ti qui. Ci sei tu. Sto zaino su un piccolo. Wow, legis ma bene. Io, meno spizzato completo. Vanne dolfu. Grac. O grac. A da shkojnë flamë që tu sistemi mu e këbuzjeti. Se minus 20 është. O grek, është sistemi mu e këbuzjeti shkojnë flamë. Kjera me ongë një një tjetëri. Me ben me gisht, me ben me dojt.